Sonila Agostini është në raportim dhe i kalojmë me njërë fjallën. Sonja, përshëndetje, fjalla është për ty. Përshëndetje, da. Të përshëndes. Me qënë se pëndishja vijë në logjiket të tëftuarve që kemi në studio, do doja të thoja se profili i zgjedhjeve dhe i sjelljes së Partisë Socialiste në këto zgjedhje të paktën lokale ka dy tipare. E para se socialistët thonë që kanë mobilizuar të gjithë trupën e tyre të mbështetësve dhe elektoratit, madje se kanë përfituar dhe nga shtresa gri e kryeqytetit, nuk e di për qytetet e tjera, por meqense un kam qenë në kryeqytet duke mbuluar procesin elektoral gjatë ditës së djeshme, por i referohem dhe deklaratës dhe intervistës që më dha kryetari i Bashkisë së Tiranës Eron Veliaj si drejtues politik i qarkut të Tiranës gjatë mbrëmjes së kaluar në rrjetin e radio televizionit shqiptar në një transmetim të drejtë për drejtë. Tipari i dytë i këtyre zgjedhjeve është se surpriza e tyre të paktën deri tani sipas rezultatit që nxjerrin kutitë e votimit është se Arlin Çorri me Lëvizjen Bashkë është forca e tretë politike përpara Partisë Demokratike të drejtuar zyrtarisht nga Enkelet Alibeaj. Ndodhem në KZZ 39 dhe këtu po hyj në raportim. Një KZZ e cila është sa dy fishe i KZZ-s numër 40 që ishte në shkollën e mesme Qemal Stafa, këtu jam në Muzeun Historik Kombëtar. Kjo KZZ i përket njësisë bashkiake numër 9 të kryeqytetit që ka një dinamik interesante votash, por më duhet ju them se diferenca mes të dy kandidatëve kryesor, Eron Veliaj dhe Belin Kılıçi, është më rreth 1700 vota në favor të Partisë Socialiste. Nga 72 kuti votash për kryetarin e bashkisë janë numëruar 45, më shumë se gjysma e tyre, dhe rezultati është si më poshtë. Eron Veliaj për Partinë Socialiste ka 7356 vota, Belin Kılıçi 5616. Arlind Çorri është i treti me 744 vota, Roland Bejko nga Partia Demokratike Zyrtare 642 vota. Sigurisht stafet dhe ata që mbledhin statistikat pas gardhit të grupeve të numërimit të votave i kanë bërë llogaritë të tyre për sa i përket përqindjes së lëvizjes së kandidatëve me njëri tjetrin, por mbetet diferenca rreth 1700 vota mes dy kandidatëve kryesor. Atmosfera këtu në Muzeun Kombëtar, siç mund ta ndiqni nga pamjet, është disi më e qetë në këto momente. Kanë përfunduar së numëruari 5 kutit që ishin në 5 tryezat e grupeve të numërimit të votave, ndërsa përqendrimi i monitoruesve, i vëzhguesve të partive dhe të vetë kandidatëve vazhdon të jetë i lartë, sikurse edhe ritmi i numërimit të votave është i lartë, çka do të thotë se besoj deri në mbrëmjen e sotme do të kemi një rezultat përfundimtar për kryetarin e Bashkisë së Tiranës, edhe nga KZZ-ja numër 39, që i përket njësisë bashkiake numër 9 të kryeqytetit, dhe për Partinë Socialiste drejtohet ose monitorohet nga pikpamja politike nga Ogerta Manastirliu, ministre e Shëndetësisë. Po e da. Sonja, faleminderit. Do të lidhemi sërish deri sapo të kemi mundësinë.